Babluku e ka shpallur një ministre ekselente, por Evis Kushi, që drejton Ministrinë e Arsimit për një viti, është njeriu që e ka futur totalisht në kaos arsimin shqiptar. Për të mos thënë për atë çfarë ka ndodhur gjatë drejtimit të saj, ku Ministria e Arsimit nuk ka hartuar asnjë strategji apo ide se si të shmanget kriza e madhe e mësimit online, që gjithsesi ka lënë boshllëqe serioze. Në Ministrinë e Arsimit nuk është përpunuar në vite ndonjë strategji për shkollat përveç asaj që ndodhi në 2014 me eliminimin e universiteteve, kioskave apo me të ashtu quajturën reformë të teksteve. Megjithatë, në mandatin e Kushit, situata është në një gjendje jashtë çdo imagjinate. Vetëm në një periudhë 2 mujore, Ministria e Arsimit ka futur të gjitha shkollat e vendit në një regjim terrori e kaosit total. Përpara një muaji, u nxor një urdhëresë palogjikshme që shkollat do të jenë të hapura edhe të shtunave, çka rebeloi mësuesit, personelin, por edhe prindrit që e konsideronin këtë si një shaka të tepërt. Edhe pse gjatë pandemisë kanë qenë prindrit, por edhe mësuesit që janë marrë stresuar në mënyrë krejt të pazakontë të mësimeve dhe detyrave të dhëna sipas modelit online, ministria u kërkoi që të dilnin edhe të shtunave. Në telefonin e mjaft qeveritarëve, mbërriti një seri mesazhesh protest nga prindër e mësues që ishin gati të nisnin një lëvizje që mund të trondiste shoqërinë dhe qeverinë. Më pas, Rama i ulëriti Evis Kushit dhe kjo e fundit anuloi urdhrin për shkollë ditën e shtunë. Por nuk ishte e thënë që të lashe të mbaronin me kaq. Ministria e Arsimit dy javë më parë lëshoi një urdhër ku bombardoi fëmijët e shkollave që nga klasa e parë deri në vitin e fundit të shkollës së mesme me teste marramendse. Përveç testeve të tremujorit, u shtuan edhe teste shtesë që ishin një tmerr i vërtet. Nxënësit e mësuesit u stresuan në maksimum pasi për 15 ditë u zhdashur të përballen me një ngarkesë aq të madhe që nuk e kishin përjetuar gjatë një viti, plus që testet jo vetëm kishin bivendosje, por edhe paqartësi të shumta. Kjo situatë shkaktoi sërish protesta të cilat mbërritën në telefonat e atyre lart. E sërish Babloku e bëri për një lek ministren e Arsimit. E çfarë bëri Evis Kushi? Dha urdhrin që të pezullohen testet e ministrisë, edhe pse nxënësit morën frym lirisht. Tmerri e stresi i prindërve dhe fëmijëve ishte bërë kaçurrel. Nuk ka ndodhur asnjëherë që të përballen me një situatë të tillë duke shkelur kurrikulat dhe protokollin tradicional. Kjo ndodh se Ministria e Arsimit, që duhet të jetë një institucion i mendjes më të zgjedhur në vend, është kthyer në një çerdhe ku aparati nuk shfrytëzohet fare për asnjë ide e strategji. Të gjitha vendimet merren nga kafe turke të Evisit e të një grupi të ngushtë që nuk e kanë idenë se janë aty për të qetësuar e motivuar nxënësit dhe jo për t'i terrorizuar fëmijët. Në një vend normal, çështja do të shkonte përveç shkarkimit edhe në proces gjyqësor, pasi kemi të bëjmë me një marrëdhënie skandaloze të një dikasteri që duhet jetë ajka e kombit. Ministria e Arsimit kombëtar, jo vetëm tani, por prej shumë vitesh, edhe gjatë qeverisjes së PD-s, funksionon si një organizator i tenderash e prokurimesh dhe jo një këshill për të përmirësuar cilësinë e arsimit në Shqipëri. Në vitin 2018, protestat e studentëve shpërthyen thjesht prej kaosit dhe arrogancës së Ministrisë së Arsimit në marrëdhëniet me studentët, që nuk i konsideronin si pjesë për të kujdesur, por si subjekte ekonomike. E nxënësit e shkollave fillore, nëntëvjeçare apo të mesme, të heri trajtuan edhe më keq, kur fëmijët, e sidomos adoleshentët, kanë provuar një nga periudhat më stresuese të jetës së tyre shkollore, siç ishte pandemia. Vendet europiane kanë hartuar strategji e kanë bërë studime si të ndihmojnë fëmijët e të rinj në këtë tunel, që natyrisht ka shokuar të gjithë shoqërinë, dhe Visi thjesht i terrorizon. Kurse në njoftimet që çon për media, nuk pyet fare, reklamon takimin e saj me mamin që bëri vaksinën, apo takime që nuk i duhen publikut. Hapësira e njoftime duhet jetë për të sqaruar nxënësit për testet, mësuesit për procesin, prindrit si të ndihmohen në këtë situatë. Por ministria, asë vëu i në zjarr, për pak do të ishte përballur me një val protestash që do digjnin jo vetëm Evisin, por edhe qeverinë e Bablokut. Me qira fjala, digje opozita për gjitha këto apo çdo? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.